Kalimi sa më i këndshëm i festave të fundvitit përkon me prezencën e njerëzve tanë më të dashur, si dhe me blerjet që bëhen në mënyrë që tryezës festive mos t'i mungojë asnjë element. Të gjithë rendin të bëjnë blerjet, duke nisur nga gjeli i detit si simbol i vitit të ri, perimet, frutat dhe ushqimet e ndryshme. Teksa çmimet e larta kanë kufizuar blerjet e qytetarëve, duke bërë që me vështërsi të blejnë produktet e nevojshme, nga ana tjetër tregtarët pohojnë rënjen e fuqisë blerëse me rastin e festave të fundvitit. Tregtarët e Shkozetit u shprehen se blerjet këtë fundvit kanë rezultuar të pakta. Nuk ka pas blerje fare. Gjitha e mallja apo pothuajse është gati për tre çareku kanë ngel gjithë soqe. Është bërë gati për të hu me dorina. Është shumë dobët. Blerjet e frutave të perimeve i kanë bërë qytetarët për fundvit? Kanë bërë, po me pakica të vogla. Pakica. Gjithë janë kursy, se nuk ka. Në krasim me vitet e kaluar? Vitet e kaluar ka qenë ma mirë, si vjet ka qenë ma dobët nga gjithë. Në frutët nuk hejët, si në parë. Ja në gjithë gjona kanë gjelë për shëvë, për prapë mirë, gjëna fënë qarë. Nuk ka pas bërë, unë sot e këmë hape, sa ka i orë. Çmimet e larta, pa mundësia ekonomike, kanë penalizuar shitjet e tregtarëve dhe blerjet e qytetarëve.